Para tentimit të nënt për ta konstituuar kuvendin, dy partitë me më së shumti vota nga zgjedhjet e fundit bën një përpjekje për të gjetur një zgjidhje, por nuk prodhoi rezultat. Me ftesë të kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, në takim që në orën 8:30 së enjtës shkoi kreu i Partisë Demokratike, Memli Krasniqi, e mungoi ai i Lidhjes Demokratike, Lumir Avdigjiku. Nga takimi që zgjati deri disa minuta para se të vazhdonte seanca konstituive, detaje ndau vetëm kryetari i PDK-s. Zotit Kurti i thash që do të ishte mirë me mendu për kandidat apo kandidaturat të tjera. Ashtu që kam thonë dhe juve këtu, ky është qëndrimi i PDK-s. Ne nuk kemi pas qëndrim blokus mohus. S'na takon neve me asgjë kryetarin e kuvendit partisë që ka dalë parë. Krasniqi tha se nuk mori sinjale të qarta dhe se takimi nuk e bindi për lëvizje pozitive. Nëse në rënë, e kuptoj si vullnet për me zhbloku situatën dhe me konstituu kuvendin. Nëse nuk e bën, e shot kundërtën, që s'është vullnet për me zhbloku situatën. Ai shtoi se mes tjerash diskutuan edhe mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. Nuk janë zgjedhjet zgjidhja e parë, ama zgjedhjet janë opcion i vërtet. E kemi përmend, nuk kemi diskutu për qyshme, po kemi përmend që nëse ka një blokad, nëse vërtet ka një këmbgulje, një kryenetësi nga ona vetëvendosjes, që me thonë ja Albulena ja heq, me bo ma transish me Zojen Haxhiu që po thu thash se so krejt institucionet e Kosovës, atëherë dorën zamër, ma mirë me shku në zgjedhje edhe nërë. Në takimin shteftuar edhe kryetari i LDK-s Lumir Avdigjiku, por qysh të mërkurën mbrëma u refuzua ftesa. Bashkëpunëtorët të tij e arsyetuan qëndrimin që po mban LDK-ja për të mos bashkëpunuar me vetëvendosjen në asnjë formë. Ne kemi thënë nga fillimi kryetari i Parlamentit të Republikës së Kosovës dhe konstituimi institucioneve bëhet me marrëveshje politike. Ne nuk dëshirojmë të kemi marrëveshje politike me lëvizjen vetëvendosje. Kjo ka qenë edhe arsyeja pse ne nuk kemi marrë pjesë në takim. Para Kurtit, përpjekje për të gjetur zgjidhje me takime konsultative pati bërë kryesuesi i seancës Avni Dehari, por partitë deri tash në opozit ja kontestuan mandatin.